Naim Frashëri, Lulet e verës, gjuha jonë. Vëllezër shqiptar, të prekim urtësinë, të zëm udhën e mbarë, të ngjallim Shqipërinë. Shqipëria ka qenë edhe po do të jetë, po sot në ditët tanë të metë të mos ketë. E ka nderuar Zoti gjithnjë Shqipërinë, ish fort mirë që moti, do bëhet dhe tani. Sa ishte trimëria në atë kohë të vjetra, kish emër Shqipëria, sa s'kish ndonjë vend tjetër. Sa burra kordatar kanë nxjerrë Shqipëria, më pastaj e më parë që i shkruan historia. Ajo i shkohë zjarrt dhe kish mundime tepër, po sot pemdë dhe kartë na duhet, nuk tjetër. O burra shqiptar, të marrim diturit, se s'është kohë e parë, tani lipset dritë, të shkruajmë gjuhën tënë, kombin ta ndritojmë, gjithë ç'është e çka qenë nga dalës ta mësojmë. Pa shihni të gjuhë e mirë, sa shije ka e hije, që e bukur edhe e lirë, si gjuhë perëndie. Shumë e bardhë kjo ditë për gjithë shqiptarët, do na sjell një dritë që se kishin të parët. Kjo dritë do të na bjerë të gjitha mirësitë dhe gjithë do t'i ngrerë dëmet e marrëzitë. Si lumë kush zë të mbjedh, lumë kush vë këtë pemë, se kjo ka për të pjellë, s'mbulohet me remë. Naim Frashëri, Lulet e verës, gjuha jonë.